أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فلندريمي لفدريمي تكون بتم الله تجل شأنه وجل جلاله باكا مشيرا بغتيت الله تشوفش بمحمد مصطفى بفاميلنا تي شوكت تي ذن بتجث أتبسم تار تسلت كان بصور ذا بصوين إسلامين درين نتيت الأجوكيمت. Të ndëshëm besimtar, të ndëshëm dëgjuës të radio islamen, të ndëshëm dëgjuës të TV diasporës, Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhum. Nuk ka dyshim se fjalet më të mira, më të sinqerta, më të devotshme, janë fjalet e Allahu Gjeleshanu wa Gjelaluhu. Nërsa vepra puna më e mirë dhe islam është puna pejgamberit alaihi salatu wa salam. E lusim Allahun Gjeleshanu u Gjelaluhu që t'jemi besimtar prej besimtarve të sinqert, të devotshëm dhe të drejt. Të jemi prej atyre të cilët predikojmë islamin ashtu sikur se vetë pejgamberi alayhi salatu vesselam e ka predikuar. Të ndërshëm besimtar, nuk ka dyshim se besimtari i sinqert, besimtari i drejt, vetëm e vetëm ndëgjon se qëfar e porosit Allahu Gjeleshanu wa Gjelaluhu për të punuar për ditën e nesmën, për të punuar për jetën e ti në këtë botë dhe në botën tjetër. Prandaj nuk ka dyshim se besimtari duhet të jetoj me një projekt, dhe projekti i besimtarit është projekti i ahiretit. Ai besimtar i cili jeton me një projekt të ahiretit, ai besimtar me të vërtet ka kuptuar edhe projektin e kësaj bote. Kur ne vetojmë se projektin e ahiretit duhet jetoje besimtari, nuk e kemi ndërmend, apo nuk do të thot ajo se duhet të largohet prej kësaj bote gjithçka dhe të vendose për botën e ardhshme. Por e kundërta e saj është, projekti i ahiretit do të thot të ndërtosh këtë botë, ashtu si kurse të ka urdhëruar pejgamberi a.s. të jetosh në paqë, në mirësi dhe mirëqenje njerëzore. Kjo është projekti e ahiretit. Andaj muslimani duhet të jetojë mbrenda këtij projekti. Prandaj të ndeshëm besimtar, në luftën e Uhudit besimtarët muslimanët, pasi që luftuan, ishte prezent edhe pejgamberi alayhi salatu vesselam në atë luftë. Pasi është kryhen lufta, ishte një lloj humbje për besimtarët, për muslimanët, dhe humbja e tillë paksi i hamendi këto besimtarë. Edhe ktheheshin nga lufta dhe kujtoheshin dhe thoshin vetë me vete, e dikur edhe shprehen, si ka mundësi ta humbim neve luftën, kur ishmi në një numër shumë të madhë, po ashtu ishmi një forcë e madhe, prezente, po edhe kishmi pejgamberin a.s. në mesin tonë, ndërsa lufta ishte e logaritur si luftë e humbur. Mirë po pse njerëzit e humbin luftën? Pse njerëzit dështojnë në projektet e veta? Pse njeriu dështon në jetën e tij? Pikrisht kishte dështuar ajo luftë sepse nuk kishin dëgjuar pejgamberin alayhisalatu wasalam. Kan thënë fjalën e pejgamberit. Sepse pejgamberi alayhisalatu wasalam 40 burra i kishte vendosur në një kodër, kodrën e Uhudit, dhe i kishte porositën që mos të zbresin poshtë pa i dhon urdhër, pa i tregu pejgamberi alayhisalatu wasalam, pa i lejuën me zbritën, nuk kanë të drejta të zbresin. Ato ishën të vendosën, pas luftës dhe u pa luftës e do të fitohet, 20 burrat të tilë zbritën poshtë pa lejën e pejgamberit a.s. Dhe Khalid ibn al-Walidi, anasjatas kodrës, edhe e fitoj luftën. Dhe kjo ju përgjigjë Allahu Gjeleshanu, kultum enne hadhe, prej nga kjo, Allahu Gjeleshanu, i thotë muslimanve, po thoni se prej nga kjo humbje, kul huwa min indi anfusikum, kjo është prej vetë vetës juaj, ju ishi shkaktar që e humbët luftën. Shifet të ndeshëm vëzimtar, njeri ju dështon, në qovë se nuk e ndëgjon pejgamberin, nuk e ndëgjon Allahun Gjeleshanu wa Gjelaluhu. Nësa Allahun Gjeleshanu neve në thotë, inna Allah la ju gajru ma bi qaumin, hatta ju gajru ma bi anfusihim. Allahu Gjeleshanu nuk e ndryshon gjendjen e një popullit, për tëri se ato ndryshojnë vetë vetëm. Nuk ka mundësi neve zote të na jape të gjitha mirësit, të gjitha kërkesat të cilët neve i kërkojmë, edhe mos t'i përgjigjim neve Allahu Gjeleshanu. Dhe mos t'jemi të bindur neve në urdhrat e Allahu Gjeleshanu.
neve në qofë se këtë humbim vlerët të cilët në ka dhonë Allahu Gjeleshanu, vlerët më të mira, neve nuk i respektojmë ato, dhije se Allahu Gjeleshanu që një humbje. Por se Allahu Gjeleshanu që nga vlerët që ka në ka dhonë neve, më me vlerë, është koha. Por ata dhe kemi këtë temë neve sot, vlera e kohës. Sa neve e respektojmë kohën? Sa Allahu Gjeleshanu Gjeleshanu e ka konsideruën kohën? A kemi neve kohë, apo nuk po kemi nga njëherit edhe kohë, për disa vepër, për disa punë, neve të i krimi? Apo po në duhet ndashtë edhe më tepër se sa 24 orë, se neve nga njëherë nuk po në dalin edhe koha për të i kry disa punë? Allahu Gjeleshanu nuk betohet në Kur'an për diçka që nuk ka vlerë. Për ata është përbetuar në Wal Asr, pasha kohën, kur Allahu Gjeleshanu betohet në një sen, dhije se ka vlerë të madhe, po nuk e more atë vlerë, atë mirësi, e shkene ti me kohëm atë mirësi, të dishe se faktura me një shënot kundër teje. Nuk mundesh të shkosh të para, nuk mundesh me pasën produktivitet të mirë, nuk ki rezultate të mira qoftë në familje, qoftë në vetë vetën. Prandaj, Allahu Gjeleshanu është përbetu në kohën, po ashtu, wa duha wa lejli i dhe se gja, pasha para ditën, shife, Allahu Gjeleshanu është përbetun edhe para ditës, pasha para ditën, o lejli i dhe asegja, pasha natën kur shtrin ersira. Këto betime të cërën Allahu Gjeleshanu o Gjeleshanu, neve ka dasht nga tregojë se koha është me vlerë. Një umet, një shoqëri e cila nuk vlerëson kohën, nuk e ditë çka ka prej kohës, nuk mundet ajo të shkonte para. Trimë këmbët edhe ta udhëheqë këtë botë. E po mirë, Allahu Gjeleshanu për neve umetin musliman, kur neve na tha kuntum khayra ummetin, ju jeni umeti më i mirë, ta amuruna bil ma'ruf, kuntum khayra ummetin ukhrijat lin nas, ju jeni umeti më i mirë i cili ekziston mesën e njerëzve, umeti musliman. Nëse ku është sot puna e muslimanëve? Pse sot muslimanët stagnojnë? Jo në zero, po në zero kanë rënë. Shifiti shtetet arabe, sa shtete muslimane, e sa musliman, që Allahu Gjeleshanu ve Gjeleshjelalu të gjitha të miret atyre ja dha, por që nuk e kanë shfrizuhën kohën, sikur se që thot Hazreti Alia, radiallahu anhu, koha është sikur se shpata. Në qofë se din të përdoshe mirë, të ruan jetën tonë, të mbronë, po në qofë se nuk din me përdore vetëm se esim, të hekë kryen tonë. Ashtu është koha, po ditë me shfrizuhën, ke ledzu me ko, jo arsimu me ko, ke punu me ko, si i ri, edhe në tritë njeri ju punon edhe ma tepër, rësken një shpini, di shka amaron, po ashtu edhe ledzimën në të tritë, kur është i ri, a njeri ju ledzon edhe mëson, po ditë me shfrizu ti atë ko, atër ti e fitimtar, po që e kish kejtë kohën, e ke mbytën kohën, ta dishe se ajo dhe të mbytë e ti, në qovë se e ke shku në ashtu. Po vetë ta analizojmë di qka, qka islami, qka Allahu Gjeleshanu ve Gjeleshjelalu, muslimanit ja ka mjellë në shpirt, në zemër, se si duhet të nderoje, të respektoje kohën. Shifiti obligimet, obligim qka e ki namazin. Vetë Allahu Gjeleshanu për mes namazit, neve na mëson di qka, na jep dersin më të mirë, na jep shkollën më të mirë, kulturën dhe edukatën më të mirë. Shife sabahin, ta ka bën obligim, a nuk ishte mundësi, Allahu Gjeleshanu me të bo obligim ti e namazin e sabajt ora 10, ka pas mundësi i Zotin, por ta ka bërën ti e sabajn ta faqe para se me lindën djeli, para se me dalë drita, muslimanit duhet sy qelë mi pasën, para se me dalë dili, muslimanit kështu i takon, mi qelën sy, para se me dalë dili, edhe me falë namazin obligim ta ka bënë, që përmes ati obligimi pasandej, ti herë të qohësh, edhe të fillojshë, të lexojshë, ose të punojshë. Pse nuk të la pasandej drekën ora 8 ose ora 9? Më të pengon, jo, Zotin nuk të pengon. Por ata, një periudhë, apo një kohë, e kalon të gjatë, prej mëngjezit, deri në drekë, të kalon të lirë puno. Shko ku dush, te ara, apo ndëgjan, apo ku e ki punën, biznisin tonë, puno se je i lirë, Allahu Gjeleshanu të ka dhonat liri, mos tojmë i neve se s'na kam su Zotin, pasandej drekën të ka dhonu,
nuk e ka bohën sikur se akshamin edhe jatsin një orë gjysë si janë afër, apo me i këndijin si janë afër, këto nuk e ka bohën. Po paraditën ta kalon tije me të mësuhun, me të ushtruhun, edhe me punuhun. E jo sikur se sot muslimani i ngratë, kur thirë sabahi që atër t'i vje me fletën. Ka disa musliman, disa të ri, ta natën rrinë në për kompjutere, ta natën angazhohen në për internete, e kalojnë kohën kotë, kur thirë sabahi që atëherë bje me fletën, edhe kur qohët mas dite, edhe thotë nuk ka punë. Po nuk ka, për ata kur kusht nuk shkon në dushek me lutën, hajde me punuën. Shifë dhe me thonë koha rëndësia e kohës. Apo shifë dhe kja agjërimi Ramazanit. E ka kohën e caktume. Nuk mund të shme thonë ti une pe agjëroj dimrit e pasandej në Ramazan nuk e njënoj se e kam njënuën une kur du. Ja. Koha, respekt, nder, Allah o Gjeleshanu në kam sun, du të respektojmë, të nderojmi kohën. Apo haqin kër e bojmi. Shkojnë haqjëllëk. Nuk mund është një mujë më herët e me shku në haqë. Edhe kur shkëshin nuk mund është ti kur dushin me hi të vafin me bojnë, para se me hi farzët me bojnë. Nuk mund është ti me dalë në Arafat ti kur dushin, 3-4 ditë për para. Jo, krejt, gjithë shka Kurani, ka para pa Allah o Gjeleshanu, duhet të respektohet koha. Asë gurt nuk mund është me qitën ti kur dushin. Asë mine nuk mund është me dalë, asë mund të lefet ti kur dushin. Po gjithë shka jenë me kohë. Për mes këtyre neve, Allahu Gjeleshanu Gjelegjelaru në kam suhën neve se duhet të nderojmi edhe duhet të respektojmi neve kohën. Për ditën, apo të themi një tregim kur e kemi fjalën në këtë. Shife një musliman, një besimtar, e kishte lënë një takim me një jo besimtar. Po a jo besimtari ka qenë njohës i islamit. E ka njohë të lëmin islamin. Dhe atëherit, qëka ka ndohë me këta? Kur e kalon takimin me një orë caktuar ora 9 për shembull, atëherit ky muslimani i banohet. Jo muslimanit. Dhe ajo muslimani ka qenë njohës i islamit dhe i thot, ore, a jeti musliman? Thot po. Po thot, a i falë ti 5 kohët e namazit? Thot po, unë i falë 5 kohët e namazit. A i falë gjumanë? Thot po, e falë gjumanë. A i gjërojnë Ramazanin? A i gjërojnë Ramazanin. Thot po, pse më banohesh atëherit? A nuk ju ka mësu juve islami gjithë shka në kohë, në kërë e falmi dreken me minuta, minutajën, nuk e upmi, akshami kërë e thirmi, minutajën, gjithë shka në minut, gjumarë, në minut e falmi, të gjithë në gjami, gjithë shka neve në minut në ka mësu të nderojmë dhe të respektojmi neve kohën, ndërsa neve nuk e respektojmë, për dhe sa neve nuk e respektojmë i kohën, edhe kohën nuk do të nga respektojë neve. Valla ka ardhën kohën neve, thotë. Gjithë ditën dikushin, gjithë ditën bredhe rrugës, nuk punon për dhe të ronë së punoj. Ta në vera i shkon, nuk punon asë një ditë. Prit prej vlavit të ndihmojë. Jo, valla koha kështu i ka ardhën. Jo, koha, une e di edhe kemi ledzua dhe ashtu është, si e ka krijuën Allahu Gjeleshanu këtë botë, këtë dillë që kjo është. Kjo tokë është, frim ka pas gjithërit, era ka pas gjithërit, shi ka pas gjithërit. Koha nuk i ka fajt, i kemi vetë neve fajt, ne e kemi pruhur kështu, kohën mbi neve edhe të nashtype neve edhe koha në ka zonë neve, jo në kohën me zonë. Për ditën e kiametit, Allahu Gjeleshanu, Allahu Gjeleshanu, neve në tregon dhe në thot për jo besimtarët qëfar ndohë. Wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan. Jo besimtarët thojnë edhe për tasin, o Zot, na ndjer nga kjo. Na kthe prapë në dynja, do të punojmë vepra më të mira, të mundshme, nuk do të punojmë çka kemi punuar neve deri tash. Gajra ledhi kuna na'mal, aw lam nu'ammirkum, Allahu xhala shanu ja kthen. A nuk ju dhash juve kohë? A nuk ju dhash juve jetë të gjatë? A nuk i pasën ti mundësi ma jetë edhe këru, fihi me në të dhe kërë, a nuk i pasë ti mundësi të kujtojshë, të mendojshë për egzistimin e Allahu Gjeleshanu mu, wa gja e kumun në dhirë, dhe unë kam dërguar pejgamber, a nuk e ndëgju për këtë pejgamber, fe dhuku, fe mali dhalimin e min nësirë, tash që jone ju azabin dënimin e Allahu Gjeleshanu, se Zotin nuk i ndimon zulumqarët apo mizorët. Mirë, përgjigja Allahu Gjeleshanu ishte, a nuk ju dhashim e kohë? Çka do ti kur të dalim para Allahu Gjeleshanu, çka do ti thojmë neve
Zotit, do të jetojmë se s'kemi pas kohë, sikurse sot që se si e arsia tohë me njëri me ketrin, pse nuk e ke falë namazin, valla, vakë spate. Qka spate vakë, një misafir erdhe dhe mzu. Ajo ne e konsiderojmë s'kemi pasën kohë dhe vakë. Misafirim ka ardhen, t'ka ardhë mërzi, ose marrë, ma drejt me thonën, t'ka ardhë marrë për atine, mo që me marrë në abdes me farë, se aj s'fale të unë më falë të ne pengushtoj. Këshyre, pengushtoj ata, por ata dhe rritja ashtu. Shifë, para Allah, gjeleshon, kjo nuk është arsye. Shumë, qka do të mundohemi në arsye do të gjemi, ama nuk janë ato arsye. Pejgamberi a.s. thot, njeri ju nuk do të ndihet i rahat shumë ditën i kiametit, asë njëherë, dheri sa, të bëhet të sapitje, pitje, për jetën, si e ka e kaloj. Allah, gjeleshon, gjithve neve ka më në pyten, se si e ki kaloj jetën. Kretë minutajën tënde, ditët e tua, vitët e tua, për gjithë që ka Allahu Gjeleshanu din, do të pyse për çdo kohë se si e ke kaluar. Po ashtu dhe rinin si e ke shpenzuar. Ashtu dhurata Allahu Gjeleshanu më Gjeleshanu, moshën rinore, muslimani, besimtari, kur është i pregaditur edhe të kontribuoje për islam më tepër, po dhe çështjet negative i ka më të këqija, se njeriu mundet me shkatëruar më shpejt një umet, një shoqëri, se sa plaku ose i vjetri. Por atë pejgamberi a.s. thot, në qofë se dëshironi, ta shifni një shoqëri, qëfar është e shoqëria, shifni rinin e tyre. Në qofë se e rini, është e namazit, rini islame, atër aj umet është i pastër, është umet i mirë, ka perspektivë. Në qofë se rinia e tyre janë shkatru, në shkatrim në alkohol, në drogë, në gjithë shkanë, aj popull është i zhytër, është katastrofal. Dhe nuk mundet të ekziston vetë. Shifja dhe me thonë, që është kjarinore, do të pytemi për çdo sen që ka neve në kalon. Si e kanë deruën, si e kanë respektuën muslimanet kur ishin ato më të mirë, kur e kishin botën dorë, kur e sundojshin gjithë botën, kur e kishin Afrikën, kur e kishin Azijën, gjysmën e Evropës, tërë Balkanet dhe gjysmën e Evropës, ishin njerëz ndryshe, ato kishin punuar ndryshe. Shifja se sa prej këtyre e kanë deruar, kanë respektuar kohën. El Muhasibi, një dietar, thot, nëse koha do të shitej me ndjen, edhe me ditën, edhe po të kishte ekzistuar kështu, se koha të ishte kohën për me blejtën e për me shitën, krejt pasurinë time do të kishte na shitën e do të kishte na blejtën kohën për dikune. Pikun e thani e blen, pikun e blen, për që atin e shka e mbyt kohën. Ta nditën rri, asdi me shfrizumë. Ta nditën rri, nuk e shfrizon në hiq, për që atin e do të kisha blejtën, për në shërbim dituris, edhe në shërbim të muslimanve. Do të kisha shërbim të muslimanve, vetëm se kisha blejtën kohë, por nuk ka mundësi me o blejtën. Po ashtu, Ibn al-Gjauzi, një burë e ndalë, në mes të rrugës, ti dietar i malë ka qenë, dietar i famshëm, Ibn al-Gjauzi, edhe i thot a njeriu ti dietarit, a ka mundësi neve, të rrimi pak këtu, edhe po kam qef muhabet me bomë në ti, me bisetuhën pak, muhabet thjesht, se po ka qef, dëshirë. Shifë e ki njeriu, i thot, në qo se ki mundësi ti me ndalën dilin, unë e po rrimi me ti. Ama të mkaloj e koha muhe, unë e të ndet me ti, jo valla nuk e humbi kohën. Po në sa të rrimi në rrugë, e sa rrimi në për kafiqët, e sa rrimi para televizorët, e sa rrimi në internet. Bile nuk në do këtë se përna kalon koha, a mos përna shkon kur qysh neve koha. Neve kur qysh hiq nuk përna kalon koha, se dhjet, ato së shakam bon. Mi po njeri kur punon, a i cilë angazhohet me pun, me vepra, për në mesi del koha, a pa dhe avgjijës, koha ka, sa do që dhe kur qysh të shkon. Po ashtu Ibn Aqil, ki njeri ka shkrujtën 800 libra, 800 libra, një libër të vërtet, një libër me 800 volume. E ka shkruar një ndër librat më të mëdha. 80 vite ka jetuar, pas 80 viteve thoshte kështu: "Vallahi pendi veten që mundem të jap kontribut islamit ndituri sikur kur i kam 20 vjet." Sikur kur i kam 20 vjet. A më thot, unë nuk ha buk, jo sikur se si hani. U hapetën ata pse e tham, po ti çish ha buk? Thot unë e marë bukën edhe e ndoj në ujë, e shti në ujë, qashtu edhe ledzoje se shkruje se angazhonë në dituri, dërsa të zbutët aja ullë, dërsa të ullëm, po pse i thanë, po ma shpejt me hongër.
Mos e përdipën shumë, e me më kalu mua koha. Shpet e shpet, ha? Edhe më njëherë drejten libër. Shefe, shefe dhe me thonë, edhe ajo ju ka dokë se pe banon, edhe pe humbë kohën, më njëherë të punë. E po na ku jemi? Ku jemi me këtë? Shumë darë. Saad ibn Muad, po ashtu, Saad ibn Muad, ki njëri ishte 30 vjeqarë. 30 vjeqarë ishte, ama 37 vjetë vdeqë. Vetëm 7 vite kontribut për islamin, punoj për islamin. Ama ato 7 vite, kur ka vdekan, pejgamberi a.s. lajmëroj se arshi Allahu Xhelaluhu është dridhën me vdekin e Saad ibn Muadit. Me 7 vjetë, është dridhën arshi i Allahu Xhelaluhu Xhelaluhu. 70,000 melake zbritën për me falin namazin e gjenazës. Shife, pse? Po nuk është më rëndësi sa vite neve po jetojmë. Dëshmori, i cili shkon 20 vjet ka jetu, 17 vjet ka shku, ka rahën. Po dikush atë 500 vjet mi bo, pun të atinë, së një banë, shka ka rahën dëshmor, pun të mlaje ka bonë. Po ashtu, Imam Nevoviju e ka shënuar një ndër libret shumë të njohëra, Rejadu Salihin. Ki njeri Imam Nevoviju, 500 libra ka bërë, ka shkrua, ka jetuën 40 vite. Me 40 vite, 500 libra i ka shkrujtën shkencë, të cilët sot o gjallarët studiojnë, ledzojnë për e tyre librave, doktorojnë për e tyre librave, marin dituri për e tyre librave, nështë e ka dikush delta në i thotë, ja valla gabim e ka pasën. Shive, 500 libra i ka shënuën shkencë islame, dituri islame. Me 40 vite edhe ka vdekën, mira moke, shumë herit nana vetë ka treguën, se ky para librës, sa herë që e ka bëhu ushqimin gati, e ka thirrën Imam Nevoviun, hajde për ushqim, çka do të vë, nuk kam kohë, derisa u detyruan nëna vet, shumë herë ka shkuën e ka ushqyer. Se s'ka kokë për me hangër buk. Ka shkuën e ka ushqyer, ka hangër, pasi që e ka kryen librën, është habitën me nëna vet thot, a mushjeva, çka a hangra buk, e ka pyetur. Po i thot nëna vet kam ushqyer. Këto njerëz në atë kohë nuk paskën pas ko edhe për bukë për me hangër, mbas diturijës, mbas punës, por ata e kanë pas muslimanët në dorë këtë dunja, edhe islami ka shkuën të parë. A për dërisa sot neve diskutojme edhe besedojme për shtetet arabe, ku 60% analfabet janë nuk din me shkrujten emrin e vetë edhe mbi emrin e vetë. Edhe neve thojmë i abitmi pse Zotin nuk po i ndimon muslimanve. Jo, këtyre muslimanve. Neve se si jemi, Allahu Xhelaluhu nuk është i pajtu me neve të ndeshëm besimtar. Neve po duhet mësojmë nga njëherë dhe nga perëndimi disa gjëra. Këto e nderojnë, e respektojnë kohën. Këto në atë kohë të cilën e kanë caktuar për me punun, shkojnë, punojnë. Nuk rrinë ta natën si kurse të nana për kafiqet që janë deri në mëngjes. E harxojnë kohën atë, edhe për ata nuk ka punë, s'ka me pasën në punë kohë. Pra, le ta nderojmë, le ta respektojmë, atë të cilin Allahu Xhelaluhu e ka nderuar, e ka respektuar, është përbetuar në kohën wal asr pasha kohën, wal duha pasha para ditën, Allahu Xhelaluhu përbetohet. Në ato sende që ka është përbetuar Zoti, ka vlera, ka të mira dhe mirësi, neve duhet muslimanët, në ato që ka është përbetuar, ti mbajmi fort obligim, moral kemi obligim të imanit. E lusim Allahu Xhelaluhu ve Xhelaluhu që të na bëjë pra atyre të cilët me të vërtet respektojmë dhe nderojmë dhe e dojmë atë që të cilën e ka dashur Allahu Xhelaluhu. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.